Dietë e përshtatshme gjatë konsumit të alkoolit. Hidratimi është qëllësi për të qëndruar në formë dhe për të luftuar dehidratimin, veçanërisht pas konsumit të alkoolit. Uji është zgjedhja më e mirë, pasi ndihmon në pastrimin e trupit dhe rivendosjen e lëngjeve të humbura. Konsumimi i ushqimeve të pasura me proteina është esencial për të ngadalësuar procesin e absorbimit të alkoolit në trup. Kjo ndihmon në parandalimin e ndikimeve negative dhe mbajtjen e një ndjenje të mirëqenies. Karbohidratet komplekse, si ato që gjenden në drithëra të plota, janë të dobishme për të mbajtur nivelin e sheqerit në gjak të qëndrueshëm. Kjo është veçanërisht e rëndësishme për të shmangur uljet e papritura të energjisë pas konsumit të alkoolit. Frutat dhe perimet ofrojnë një gamë të gjerë vitaminash dhe mineraleve që mbështesin metabolizmin dhe ndihmojnë në rigjenerimin e trupit. Këto ushqime janë thelbësore për të mbajtur një shëndet optimal. Ushqimet e pasura me omega 3, si peshku dhe arrat, janë të rëndësishme për shëndetin e zemrës. Ato ofrojnë mbrojtje kundër efekteve potencialisht dëmshme të alkoolit dhe mbështesin funksionimin e duhur të zemrës. Jogurti dhe ushqimet probiotike janë thelbësore për një sistem tretës të shëndetshëm. Ata ndihmojnë në rritjen e baktereve të mira në zorë, duke ofruar një mbrojtje kundër infeksioneve dhe përmirësimin e imunitetit. Konsumimi i lëngjeve të pasura me elektrolite është jetik për të luftuar dehidratimin që shkakton alkooli. Këto lëngje ndihmojnë në rikthimin e balancës së lëngjeve dhe elektroliteve në trup, duke ofruar energji dhe vitalitet. Ushqimet që përmbajnë zinc si farat e kungullit dhe mishi i pulës ndihmojnë në detoksifikimin e alkoolit. Zinku përmirëson funksionin e mëlçisë dhe ndihmon në shërimin e dëmtimeve të shkaktuara nga alkooli. Bimët dhe specjet si xhenxhefili dhe menta janë të shkëlqyera për tretjen dhe lehtësimin e dhimbjes së stomakut. Ata jo vetëm që përmirësojnë tretjen, por edhe ofrojnë një ndjenjë të përgjithshme të mirëqenies. Përfshirja e ushqimeve të pasura me fibra në dietë, si drithërat integrale dhe frutat, mbështet shëndetin e zorëve. Fibra ndihmon në parandalimin e konstipacionit dhe mbajtjen e një sistemi tretës të shëndetshëm. Avokado është thesari i fshehur për të mbrojtur mëlçinë nga dëmet e mundshme të alkoolit. Konsumimi i rregullt i avokados shton antioksidantët, duke ndihmuar në pastrimin dhe mbrojtjen e mëlçisë. Frutat e thata ofrojnë një zgjidhje të shkëlqyer për energji të qëndrueshme pa rritjen e papritur të sheqerit në gjak. Është kyç të konsumohen me moderacion për të shmangur shtimin në peshë. Një mëngjes i pasur me ushqyes është jetik pas një nate me alkool. Ky mëngjes duhet të përmbajë proteina, karbohidrate komplekse dhe yndyra të shëndetshme për të rivendosur energjinë. Kombinimi i ushqimeve për të luftuar efektet e alkoolit është art për shembull. Karbohidratet komplekse me proteina të shëndetshme ndihmojnë në ngadalësimin e absorbimit të alkoolit, duke minimizuar dëmet. Vaktet e lehta dhe të shëndetshme janë thelbësore për të ndihmuar trupin të metabolizojë alkoolin më efikasht. Ushqimet si supat e pasura me perime dhe salcat me bazë avokado ofrojnë hidratim dhe ushqyes të nevojshëm. Përfshirja e arrave dhe farave në dietën tuaj është një mënyrë e shkëlqyer për të mbështetur metabolizmin. Këto ushqime janë të pasura me yndyra të shëndetshme, të cilat ndihmojnë në proceset metabolike dhe ofrojnë energji të qëndrueshme. Pas një nate të gjatë me alkool, shpesh ndihemi të tërhequr nga ushqimet të yndyrshme dhe të pasura me kalori. Një këshill efektive është të konsumoni më shumë ushqime të pasura me fibra dhe proteina, të cilat ndihmojnë në kontrollin e dëshirave dhe mbajtjen e një ndjenje të qëndrueshme të ngopjes. Mjalti është një zgjidhje natyrale për të lehtësuar dhimbjen e kokës pas konsumit të alkoolit. Ai ofron një burim të shpejtë të energjisë, ndihmon në stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak dhe ka veti antiinflamatore. Gjelbërimet e detit si spirulina janë të pasura me antioksidant dhe nutriente që ndihmojnë në detoksifikimin e trupit dhe rritjen e energjisë. Konsumimi i tyre është një mënyrë e shkëlqyer për të mbështetur shëndetin pas një nate me alkool. Planifikimi i një diete të ekuilibruar para dhe pas konsumit të alkoolit mund të minimizojë efektet negative. Është thelbësore të përfshini ushqime që mbështesin detoksifikimin, hidratimin dhe riparimin e dëmeve të mundshme të shkaktuara nga alkooli.